Sipas psikologëve, teknologjia e ka shturur shoqërinë. Mos ndoshta do të marrim masa, të bëhet një lloj agjërimi digital, po themi, pa internet, pa telefon, pa këto rrjete sociale, pa iPad, më shumë të celularët të shkatrojnë, të shkatrojnë të atrinë gjënof. Po pra, se qas po dëgjojmë për dite, për dhunime, gjona. Po pra, do tjetë e qik me vëmund shpe shteti me të gjonë, me dënime, me gjonët. Ne, s'kemi shtetë. S'kemi shtetë. S'kemi shtetë të njëve, e? Ja. Që edhe shteti ka fajnë e ti mesë? Po që s'ka fajnë, po shtetit vej ligje. Po mund e ligje, do t'i qëratosh ja, ligje pra, se shvanë. Po pra. Kjo që du dhe shë bërdet. Ti shep kalamajt, ka 4-5 veza me gjithin në telefon. Po pra. Am këptan, aje nuk është e mishë, aje i përbon sytë. I përbon sytë. E shtreson. I e ka shumë gjona negative. Negative. Okay. Është në dëm të fëmijëve. Dëgjër, po jo në dëm ton s'ka që në bërë. A do merën masa? Mos do të bërë një loj agjërimi digital, po themi? Pa tjetër për fëmijët. Gjithë fëmijët e dëgjër e kanë mendjen edhe në këtë telefon. Në këtë aspekt, fëmijët janë të dëgjushëm ndaj prindërve? Kur u kërkohet që të heqin iPadin, të heqin telefonin? Është shumë e vështirë. E vështirë është, e vështirë. Në ascensor telefon, makinë telefon, vëtë telefon, krevat telefon edhe po shkanë bashkëshorten aty. Ka fluturu troni këtë për letë. Po. Të pishë e këtë shokë nuk i shetë po, të fështë. Pa ka nuk ble kush më thotë. Nuk ble kush, po pikërishtë. Interesant. E shikon? Ble një moshe vjetër që puna ime, që gje një pensionistët. Po të rallë në këto. E në këto jenë për qëndru shumë ke që telefonit. Shumë po e të më tonë edhe pishuarësin e kanë pesaj, apo edhe buta lekun e kanë, të dyja. Kanë edhe të mirën, kanë edhe të keqen. Telefon është mjetë pune. Jam të akordur, po nuk përdore vetëm për punë. Për qa? Po dhe për qef. Qa për qef, qa qef dhe bashkë me ta? Se qef, nuk bën qef me telefon, me ja kontakte me njef njerës, flirton. Njifesh me dikë. Me Facebookën. Shef filmat të ndryshëm telefon. O, të që këta ma, mo. Po patë e telefoni ke gjithë botën ndorë. Yeah. Në i farë mënyrë, e kupton e ke këto. Po se patë e skaz gja, Jo, se krijon një lloj varësie për shkak se duhani krijon një lloj varësie si po e dridhni juve tani? Duhani është drogë ora. Po telefoni nuk është një drogë me vete? Po e ka të vete. I ka të gjitha brenda ai. Atëherë si mund të shpëtojmë neve nga kjo drogë, më thonë za? Sa shpëtosh ora, sa shpëtosh. Kjo është vendi i varfër oti. Është vendi i varfër, nuk është vend pasuni. Çfarë shikojnë trin sot në telefon? Budallaçe. Budallaçe, ha? Për zotë. Mos e shtruar shoqëria shqiptare duke u marrë shumë në rrjetet sociale, Instagram, TikTok etj. Jemi të rinj tani. Po. Po si mund të shpëtojmë? Po të përdorim më pak telefonat, por nuk jam qëllim rrjetet sociale, më thonë Facebook, TikTok, në këto, unë përdorim më shumë për punë. Ti je në rregull, je i sigurt. Sa për tjerë, po. Po këta sikur janë shumë si përfaqësore, telefoni nuk të lën, të largon për shkakun nga familja, nga shoqëria, nga gjithë. Të largon nga edhe ta afrojnë një shoqëri virtuale, po themi, kështu edhe. Fix. Ai e dëmshëm është. E dëmshëm, pra. Ndikon shumë me këta të mitit nën moshnja. Është jashtë zakonisht. Mos ndoshta duhet bërë, po themi, sikur është muaj i shenjtë i Ramazanit për muslimanët, bëhet një lloj agjërimi digital, po themi, nëse mund të shprehem kështu. Nuk. Të heqin dorë nga mit, po. Po pra. Të mitit nën moshën, nën moshën 18 vjeç duhet stop. Stop. Kalosh shumë. Ata të rriturit po prishin nga telefoni. Po. Ai që e ka fajin e ke shpiku.